love you so. That's what you say. Inside me, baby, baby, please don't go away. But when I play, I never stay. To every girl that I met you, this is what I say. Run, run, run away, baby, before I put my spell on you. You better get away, get away, darling, because everything you heard is true. You're pulling her hard, we'll end up alone. Because only Lord knows I'm a rolling stone. So you better share it, I love you so. That's what you say. You tell me, baby, baby, please don't go away. But when I play, I never stay. To every girl that I met here, this is what I say. Run, run, run away, baby. Before I put my spell on you, you better get away, darling. Cause everything you heard is true. You're pulling her heart, you end up alone. Cause only Lord knows I'm a rolling stone. So you better. Try to hurt you, baby. No, no, yeah, I just wanna work you, baby. Yeah, yeah, see, I'm trying to hurt you, baby. No, no, yeah, I wanna hurt you, baby. If you're scared, you better run. You better run. You better run. You better, yeah. Run away, baby. Before I put my spell on you, you better get away, darling. Cause everything you heard is true. You're pulling her heart. Up alone, cause only Lord knows I'm a rolling stone. So you better run, run, run away, baby. Thank you. Kisha ma e gjinuar kështu këtë version me të kuqe dhe me këtë këngë. Ku e kishe gjithë të grindë të mërqun? Pandi! Aldo! Shpatet i ishe mirë dhe rjam në kaluar. U kërdis, u kërdis. E kishte vënë soni në karikim. Ja, ishte një shaka. Ishte një shëmbull, çdo të thot ti esh kërkues, eksperimentues, ekstravagant. Sot ishte ndryshe, u përpoqet të mos jesh Aldo javëve të kaluara. Unë jam gati ndroj dhe gjaketër në ty tani. Shumë mirë. Do të rinjte shumë mirë. Gjyra e kuqe. Aldo, I like it. Më pëlqeu shumë. Performanca, lëvizjet, u dukën shumë natyrshëm. Veçanërisht ai momenti Michael Jacksonit, lutem bëj edhe një herë, demonstroje kështu. Bëje, bëje. Moonwalk. Gjithsesi bravo, erdhëm ndryshe, i saktë si gjithmonë, forca për ty sonte. Alban? Përveç faktit që ato nuk janë këpuste duara dhe kam përshtypjen që e bën më mirë se kaq, e di që e bën më mirë, a ashtu? Okej, ta themi. Shiko, nëse duhet kishte një moment që ti duhet vije ndryshe, ky është momenti. Nëse duhet vije ndryshe në një mënyrë, ishte pikërisht kjo mënyrë me një performancë dhe me balet. Dhe nëse duhet zgjidhje një këngë për të arritur ndryshe, ishte pikërisht kjo këngë. Kështu që bravo ty, gjithashtu bravo të madhe dhe Sonit. Dhe them që ishte pikërisht ajo që të duhej. Ja dole mban në mënyrë perfekte, më lër që të theksoj dhe faktin që sonte ka pas një përzgjedhje këngësh fantastike, nga fillimi deri në fund, dhe doja prisja dhe Aldon për ta thënë këtë. Me të vërtet një natë shumë e bukur në përzgjedhjet e këngëve, gjithashtu dhe në performanca, po kjo nga ana tjetër pak sa më trishton dhe më ngushton, sepse po bëhet realisht shumë e vështirë për të marrë një vendim, dhe realisht nuk e di se si do shkoj sot, nuk e di se kush mund të largohet nga ju. Bravo Aldo, sukseset më të ishme. Soni, mos na fut në efet e eliminimit Alban. Më lërë rejnë të shijoj performansën e Aldos dhe mos mendoj për eliminimin e asnjë konkurenti. Mund të them që është një ndër performansat më interesante dhe më të bukurat Aldos, sepse erdhi
krejtësisht ndryshe dhe sonte e mbylli natën e X-Factor në mënyrë më të mirë të mundshme. Aldo është një konkurrent që punon shumë dhe për këtë performancë them të drejtën ka punuar deri në natën vonë, sepse ka performuar këtu gjatë gjithë kohës, ti ishe sa më i familiarizuar me skenën edhe duke qenë se ishte hera parë që do vinte me kërcim, me interpretim, kështu ka punuar shumë. Tisoni mos punon gjë dhe me vokalica, me hapje zëri, me teknikat veçanë për këtë publiku që vinë mbështesin Aldo. Se këta shumë fort. Duke e njohur Sonin, ndoshta mund të arrita bëj dhe këtë. Shumë faleminderit që jeni këtu për të mbështetur konkurentët tanë.